i urojë të gjithë besimtarë musliman gëzuar festën e Kurban Bajramit. Zoti dhënë lumturi, harmoni, mirëqenje, Zoti apranoft adhurimet për kushtimin, sakrificën që bëjnë. Unë lut Zotin e madh që sikur se besimtarët musliman bëjnë kurban, këtë të nivel të lartë të besimit që tregojnë me veprimin e tyre, unë uroj që edhe politika të bëjë kurban interesat e veta për të mirën e të gjithë njerëzve.